Sot me datë nën korrik 2021 gjindemi në fshatin Ngucat, në orden, apo ma mirë me thonë në kullën e Ferat Aslan Shales, një njeri që ka dhanë shumë kombit për lirinë e Abdheut, së bashku me familje edhe me djem, e përshëndesim Ferat Shalen, një heret edhe djem të ti që janë në mërgjim, edhe që nuk janë duke ndalur, duke kontribu për vendin e vetë, për familjen e vetë. E falenderojmë Valorin, djalin e vogël të Ferat Shales, për mikpritjen në këtë kullë kaq madhështore. Sot ne do t'i japim disa këngë produksion Shqiponia, Vite Bajram Bajs, Onzën El Zakoli dhe Idris Mazreku me violin. Falenderojmë për pritjen Ferat Shala, falenderojmë djemve ti, falenderojmë gjithve, respekt për gjithë mërgjimtarët edhe mbarë popullin shqiptar.